Rubrika e radhës është kujtimet të arta dhe në këtë rubrikë kemi përzgjedhur aktoren Shengyl Ismaili. Shengyl, do të ndroj vendin tash me ty, jo me Besnikun. Çfarë ke përzgjedhur? Ah, për shumë kujtimeve. Mbriva të tri që për mu kanë rëndësi shumë të madhe dhe natyrisht gjithmonë filloj me djalin të Lumin. Kjo është një prej kujtimeve, do më thonë, përveç lindjes e dy fëmijëve të mi, dy djemve të mi, që kjo raditët si një prej kujtimeve që kur njëtë s'ko me jaru. Do më thonë, unë si nanë që mire unë mire me këtë profesion edhe fëmiju jam në moshën 13 vjeçare me shkel të pi unë e koqë, ka qenë diçka që më ka pru lotë edhe busqeshet njëjtë në kohë. Kur njëtë nuk me haru djesin, unë para ekranit, edhe lumi të e para kalu të pi unë e koqë. Tash kur flasë, ma sa viteve unë gjithë mund e kom njëjtë në djesi dhe rënqetë në shumë. Kur njëtë nuk jëmë di ma krenare se adit. Edhe bukra e gjithë kësaj është që lumi vazhdon me umar, me profesionin aktrimi, tash edhe ka fillu me studiosh në vitin e parë në fakultet, po edhe para se me qenë me hy në fakultet, do thot filmi Shokja ka jap një të mbar, edhe ka vazhdu me umar me aktrim. Ju urojmë shumë suksese dhe herën tjetër, kur ta shkel të piju në kuq, ta fitoj edhe çmimin, të marrë një Oscar në Asjel Kosovë. Pa tjetër, shpesoj, edhe pesoj që po. Okej, kujtimi i dytë? Për mu pëse është e rëndësishme, unë me teatrë më kara shumë me ushtu... A jetë ti këtu? Po. A është një me Photoshop ajo? Jo. Kjo është një 10 kg a pak, kur i kisha. Ti e ke po këtë foto? A latë parën tjetër. A po, a ti e ke po? Qamë, se kemi qenë bashkë. Pse e kom përzgjedhë, pikrish këta si kujtim dytë, si mu me teatrë më bjenë shumë shpesh me ushtu në për Evropë. Jash zakonisht shumë shpesh në festivalet të ndryshme. Po me film në një festival që ka që prestigjosi, që është Karlo Vivari, një prej festivaleve ma prestigjose në Evropë, për mu ishte hera parë. Edhe ishte hera parë, kësaj përket filmit, që unë djeva të mam një aktore. Edhe kisha një trajtim që ashtu që shdut me pas se cila aktore. Kur ka qenë, qëfar filmi ka qenë? Filmi Shpiagës. Edhe premierën botërore, faktikisht, e ka pas në Karlo Vivari. Edhe për mu ishte premierë se ishte hera parë që për e shof filmin, në një salë, mu i me thonë, mbretërore. Isha e ullu në balkonin nalt edhe publiku ishte poshtë një numëri konsiderushëm e i njerëzve, jo shqip falës. Të e marë parasysh që Shpiagës ka trajtu një temë shumë delikate, dhe sidomos roli im në atë film ka qenë shumë delikatë. Do të kam pas rolin e një gruaje të përdunu me gjatë luftës e fundit në Kosovë. Në më thonë, ishte një fije hol e perit që mund të me mda mu prim një gabimit gjatë interpretimit në role, dhe kisha shumë stres se qysh kanë me e prit njështë përgjësi filmin, po dhe sidomos edhe rolin që e kisha unë film. Edhe kur sa arrojnë djesin, kur përfundu filmi, edhe që u shpërbly me duar të rëkitje të pa funda në atë në atë prezentim të filmit, edhe bukra ishte që na kemi pas, më duke vetëm tri prezentime me i pas filmi, edhe përshka këtë kërkesave të mdha të publikut, jo një apë edhe dy prezentime shtes. Përshka ta e kom vequ, sepse mba i shpresi që kësë ka me qenë. Ajo në djesia e vetëme, ku jo më di që shtu po kom me vazhdu me shkune për festivali prestigjose. Ashtu urojmë edhe ne. Faleminderit shumë për këtë kujtim të dytë. Vazhdojmë me fotografin e tretë. Teatri ka një rëndësi shumë të veçantë për mu, sepse qysh në fillimet e para të mijat, para 20 e sa vjetëve, unë kom fillu me teatr. Edhe arsyja pëse unë jam aktore sot, pikrisht ka qenë, starti ka qenë teatri. Teatrin e du jashtëzakonisht shumë është një vend ku unë frymoj, një vend ku unë ndihna e përmbushën. Do të njëtë ndjesi e kom edhe për filmin, po me më kalu një ko pak ma gjatë mësë më umarë me teatr, thjesht në tina e përgjusmume. Edhe do të unë ta njëtë një umarë me teatr, po gjithmonë Andra e më ka qenë me upunsu, me qenë pjesë e ansamblit të teatrit komtar. Edhe të e marë parasysh se jemi kogja një numëri konsiderushëm i aktorve. Unë upunsova para 5 viteve, edhe kjo ka qenë një prej shfaqeve të para pas punësimit, edhe pikrisht kjo është arsyja pëse kom përzgjedh. E kom përzgjedhë si kujtim se është një prekujtimeve të mija shumë të rëndësishme që unë jam pjesë e ansamblit të teatrit komtar tashe 5 vite. Teatri është diçka ku unë dina Shengyl 100%.
Pra gjitha lidheshin me profesionin tënë. Faleminderit shumë për këto kujtime të arta. Knacimin do me juve. Edhe më tutje të përjetosh dhe të jetosh kujtime të tilla. Sigurisht se po. Faleminderit shumë. Faleminderit ju.